Përshëndetje dhe mirë se erdhët në videon e sotme. Meqense është periudha e krishtlindjeve, do të fillojë të bëja disa video festive dhe ku ka një gjë më festive se sa të blesh gjëra? Çfarë dohet gjërash për mua të blej gjëra të bëj shopping është shumë qejf, e shijoj shumë si eksperiencë. Edhe meqense kohët e fundit më është dashur të blej gjëra dhe kam dashur të blej gjëra, mendosa që dua t'ju rregoj në këtë video. Kam një mix gjërash, nuk janë vetëm rroba ose vetëm një lloj kategorie gjërash. Çfarë do gjëje, gjëra për shtëpi, gjëra për dashur, i kemi këtu në haul. Gjithashtu doja që ta bëja këtë video duke qenë se shumicën e këtyre gjërave është hera e parë që po i blej në Suedi. Nuk është se kam shumë kohë që jetoj këtu, kështu që mua më bëjnë akoma përshtypje këto çmime, të gjërat, bëj këto krahasimet. Edhe mendova që pse jo ti tregoj në video dhe ndoshta edhe ju e shikoni atë diferencën se si janë çmimet këtu, si janë çmimet në Shqipëri ose në vendin ku jetoni ju. Pa humbur për kohë, do filloj direkt me gjërat dhe me qenë se këtu në kraun tim të majt, më falë të djathë. Në kraun tim të djathë, kemi një qëri që e kam ndezur. Në fakt, unë e ndez më shumë në darkë, po dhe tani me qenë se ishte videoja, thash po e ndez. Dhe është një qëri me aromë festive, është ka aromën e verës ngrohtë dhe kanelës, që mua më pëlqen shumë, edhe e kam vendosur të kjo mbajtse, që këtë mbajtse në gjitha këtu në shtëpi, te kjo shtëpi që kam marrë tani, e kishte lënë personi që ka jetuar më para. Dhe është shumë e bukur në fakt, dhe unë thjesht bura qiriun në këtë gotën këtu. Këtë qiriun e kam blerë tek Dollar Store, që është këtu, dhe bleva në fakt dy, sepse ishte me ofertë. Ishin 2 për 3 euro pa ka shumë, do me thënë një nga këta është 1.5 euro dhe kam bleva këtë dhe këtëm. Ti thëmë të drejtën, kjo ka aromën më të mirë në botë, është një aromë e freskët lullesh, quhet Pink Peony, është ke lullja kështu, që ne në Shqipëri nuk e di, nuk e kemi shumë së unë se një hem, dhe është një aromë lullesh e freskët shumë e mirë, ngjyra është shumë e bukur, ja tua të regoj të hapë. Kjo është qiri u rozë, është një gjyre bukur, një paraqitje bukur, më pëlqen këtë si tip vazo qelqi. Dhe është një taj gjë me këtë, thjesht kanë dy ngjyrat ndryshme dhe dy aromat ndryshme. Aroma këtu është aromë festive, viti i ri, krishtlindjet, kurse kjo është më aromë normale shtëpie që do ta mbashpinë me aromë të freskët. Të them drejtën, të dyja më pëlqejnë shumë dhe për çmimin që kishin nga 1.5 euro secili nga këto. Për mua është shumë mirë, nuk janë as të vegjël, edhe kanë goxha aromë, dhe nuk është kam provuar disa të tjerë, edhe te IKEA kam blerë një herë një qiri, po nuk është se kishte një aromë shumë të theksuar, kurse këtë kur e ndjez këtë dhe këtë, këtë nuk e kam ndjezur akoma, po kur ndjez këtë, e ndjej që ka aromë shumë të fortë, edhe më pëlqen shumë fakti që ndihet aroma, nuk është thjesht qiri për dekorim. Kështu që te Dollar Store bleva këto dhe gjithashtu bleva një kështu çakmak. Gjithashtu bleva edhe një nga këta çakmakët që janë kështu të mëdhenj për të ndezur qiriun sepse vazhdoja që ta ndizja me një nga këta çakmakët e vegjël, po ata më digjnin gishtat gjithmonë edhe thash pse jo ta blej një që ndizet kështu. Ngjan pak si pistolet. Edhe këtë e mora shumë lirë, 1 euro gati 90 cent, diçka e tillë. Kështu që mendoj që kjo ishte një blerje e mirë. Tjetër gjithë e Dollar Store, bleva këtë pakon treshe me furqa, këto furqat janë për të larë enët, janë duket dhe këtu mbrapa, më duket, ja. Dhe në vend të telit, ne në Shqipëri përdonim shumë atë telin e ashpër, këtu përdonim furqa më shumë, dhe këto furqat më duken të mira, nuk është se bëjnë mrekulli, po punën e bëjnë dhe nuk duhet, dhe e mira është që e kap thjesht të kë furqa dhe nuk i vë duar direkt aty, që të përshen thojnët ose të dëmtoj të lëkura thojnëve. Edhe kështu e mora këtë pakon treshe. Dhe këto ishin në ofertë në fakt, ishte që të blije 2 si këto pakot treshe për 3 euro. Do me thënë një nga këto pakot 1.5 euro. Dhe unë i bleva 2 po këtu një kam, një kam në kuzhin. Dhe kështu që i bije që një nga këto këtu është 50 cent një furqë e tjelë. Ndë ishin që imë gëgjaj mirë. Edhe këto të Dollar Store. Gjitha këto që po thënë tani të Dollar Store kam blirë. Gjithashtu, kisha parë aty te Dollar Store që kishte një seksion të tërë me këto produktet The Pink Stuff. Tani për rëse mua roza më pëlqen shumë si ngjyrë, më pëlqeu shumë, më trohej vëmendjen seksioni ku ishin gjithë ato produkte dhe gjitha produktet janë me këtë ngjyrën rozë me këtë logon e madh The Pink Stuff. Dhe vendosa që ta provoj, meqense më duhet diçka për të pastruar sopën, për të pastruar gjë me yndyrë ose gjëra pak më të vështira për të hequr me ilaçin e enëve. Tash ta provoj këtë, kjo është një si tip spray që është multipurpose, do të thënë mund ta përdorësh për shumë gjëra, nuk ka vetëm një funksion.
dhe më shumë është përqendruar për të hequr njollat dhe yndyrën, dhe që ti të mos lërë atë streak free, do të thënë kur pastroni e ke parasysh kur e pastron me një leck në fund pasi ke hequr shkumën dhe ngelen ato si vija, si shenja pasi pastron. Kjo thotë që nuk e le këto dhe kështu që unë thash ok po e provoj. Unë do thash të provoj sa erdha në shtëpi direkt, se isha shumë kurioze nëse funksionon vërtet, se kam dëgjuar fjalë që është shumë i mirë. Edhe shkova dhe provova tek ajo te xhami furrës nga brenda, sepse ne kishim pjekur një herë diçka dhe e kishim lënë për shumë gjatë dhe na u dojq pak ajo gjëja që kishim brenda, dhe ajo pjesa e xhamit nga brenda kishte marrë një zverdhje dhe doja që ta provoja nëse kjo do e hiqte. Dhe të ndjetën funksionoi shumë mirë, kështu që unë këtë e rekomandoj. Edhe aromën e ka shumë të mirë, nuk të mbyt, ka një aromë të këndshme deri diku si ilaç që është. Dhe e mora. Kjo më duket se ishte diku tek 3 euro, një gjë e tillë. Dhe përveç kësaj mora edhe diçka tjetër nga The Pink Stuff. Mora edhe këtë ilaçin për të larë pllakat, pra dyshemen. Në fakt un kam parket këtu, po dyshemen. Dhe kjo ishte për të larë gjithë shpinë, nuk ishte problem çfarë sipërfaqe ishte. Dhe supozoj që e lë ambientin shumë të pastër, bën një punë shumë të mirë, domethënë dhe ka aromë të mirë. Kështu që e mora edhe këtë dhe të dyja ishin pak a shumë mjeçurin, dhe kjo aq ishte diku tek 3 euro, po që është goxha sasi, është 1 litër. Tjetër gjë te Dollar Store, se kam bler shumë aty, është kjo shishja. Siç e shikoni, është një si shishe qelqi si kan, që më shumë besoj se përdoret për verë, po. Nuk më pëlqen kjo gjë që ka këtu sepse rrushketet ndonjëherë duket sikur bie nga dora, nuk e mend nga kjo. Por është një tip kanë qelqi, ja ta shikoni edhe pak këtë. Dhe që mendoj që përdoret për verë ose për çfarë do lloj pije të duash. Me thënë të drejtën, unë e mora më shumë për ujin sepse ne këtu nuk kemi shishe uji, nga që pim ujin direkt nga robineti, nga çezma. Edhe nuk kisha një shishe ujë në shtëpi, për shembull kur ulesh për të ngrënë dhe ke edhe njerëz, ok, kur je dy veta mund të pushosh dy gota, po kur jeni të paktën katër veta, duhet një shishe me ujë në atë në tavolinë që ta mbushësh, mos ngrihesh çdo herë për të mbushur ato gotat me ujë. Edhe më pëlqeu kjo. Edhe ndoshta kjo s'është për ujë, po mua më pëlqeu shumë si dizajn, edhe ndoshta edhe pak të fare do më pëlqente. Thjesht si një shishe qelqi. Edhe e mora. Kjo ishte, më duket, kjo ishte 5 euro. Po, 5 euro ishte kjo. Po, me gjitha të nga ato opsione që pash, kjo më pëlqeu më shumë, edhe mund ta kapësh thjesht kështu dhe hedh ujin. Edhe mban goxha besoj. Sa për të ngrënë bukë kur ulesh në tavolinë, është mjaftueshëm. Tjetër gjë që kam marrë te Dollar Store është kjo. Ky është një advent kalendar me make-up. Është nga kjo firma Sense Beauty, që në fakt nuk është një firmë e mirë, me sa kuptoj unë është një firmë nga këto të lirat, shumë të lirat. Po me gjitha të unë doja një produkt, me gjitha të unë doja një advent kalendar me produkte make-upi dhe të tjere të ishin super të shtrejnët. Në përdyqanet e tjera Sephora, Kix që janë këtu, nuk ja blente të blia ato. E di që janë shumë produkte, ka 25 produkte brenda, po e di që dhe shumica atyre produkteve nuk do jenë produkte që do të hynë në punë ose do të përshtaten siç duhet, sepse ti nuk i zgjedh vetë, thjesht janë aty dhe ti i ke aty. Dhe thash, nuk po shpenzoj, më shumë qefin e kam që ti hap çdo ditë, nuk është se do i përdor shumë, besoj që janë produkte që janë brenda, po që janë të mira, pse jo. Kështu që mora këtë që ishte i lirë, thash, ok, ta provoj një herë vitin e parë me këtë, si do më pëlqej, si do më duket, edhe vitin tjetër ndoshta po të kemi edhe më shumë lekë, ta blej edhe më të shtrenjtë. Dhe kjo është një kalendar dysh që ka një këtë fjongon këtu, mbrapa të regon çfarë gjëra ka brenda, supozoj të ketë bronzer, lip brush, lip pencil, sharpener, hairpin, çdo gjë, do të thënë ka edhe gjëra make-upi dhe gjëra për flokët, ka një pasqyr, duket mirë, ja. Ka një kështu këtu, një foto të vogël, nuk e di sa do duket e kamera, që të regon gjithë produktet që janë brenda. Edhe, okej, të shofim, nuk e di, kam shpresa që do më pëlqejnë gjërat, po atë rëgojtë si është nga brenda se është dysh. Edhe le donë, you are something magical, më pëlqejnë dhe kjo shpreja, dhe kështu është. Do fillojmë data 1 ku është këtu, një data 1, ja, kjo këtu. Nuk e di çfarë mund të jetë, është një gjë, është një formë si e gjatë. Ndoshta, okej, po mendojmë të bëj një guess se çfarë do jetë. Mendoj ndoshta në një nga ato
furçat e vogla ose rimel, sepse ka një formë të tillë të gjatë. Do shta rimel, një rimel, një maskara i vogël, mendoj një mini maskara. Edhe nuk e di. Tani jam shumë emocionuar që ta hap këtë, kam shumë qejf mezi po pres. Edhe në datën 1, sot është data 30 nëntor, nesër mund të ta hap këtë. Edhe këtë e mora po ashtu te Dollar Store dhe kjo ishte diku tek 15 euro i gjithë. Për 24-25 produkte nuk është shtrenjtë, është shumë lirë, po shpresoj vetëm që të jenë produkte të mira. Së fundmi te Dollar Store i bleva edhe disa gjëra për kuzhinën, sepse ne gjërat kryesore pak a shumë i kemi blerë tani për kuzhinën, nuk është se na duhen gjëra shumë të rëndësishme, por ndonjëherë kur fon gatuan të duhet ndonjë gjë dhe ti kujtohesh që nuk e ke blerë dhe ke harruar, edhe kujtohesh ta blesh më vonë. Kështu që mua më duheshin këto gjërat që kam këtu, më duhej një nga këto furçat për shembull kur lyen diçka me vaj ose me vezë, varet kur pjek diçka. Ose kur bëm perimet dhe thjesht i luajm pak me vaj sipër. Kështu që më duhej kjo furça dhe e morët te Dollar Store. Kjo ishte diku tek 2 euro. Po ka bishtin e druri, kishte bambu. Edhe këto si tip, këto nuk janë qime, këto janë si fije elastike. Edhe këto ishin shumë të mira, më pëlqeu shumë djesia dhe më duket sikur e bëjnë punën mirë, kështu që e mora këtë. Mora edhe këto të dyja. Historia këtyre në fakt derisa arrita të merja këto, kam kaluar një dy peripeci sepse do t'ju tregoj tani produktet pas këtyre, do janë produktet që janë shumë interesante dhe mendoj që titulli i videos lidhet me ato produkte, se nuk e kam vendosur akoma titullin, po besoj që do jetë ashtu. Kjo është një nga këto si tip lopata, i themin ne, si spatull që ndjer gjëra nga tava ose edhe përzihen në tigan, edhe mora nga këto që janë kështu si silikoni i fort. Jo shumë i fort, po as shumë i but, edhe kjo garushdia e njëta gjë. Edhe të dyja ishin si tip kompleti. Së cila nga këto ishte më duket nga 2 euro, kështu që çmimi im ishte okay. Tani, këto të dyja janë ato që do përdor, por unë kur erdha te kjo shtëpia, edhe bleva gjërat për kuzhinën, okay, isha në rregull, por pastaj kur fillova të gatuaja, kuptova që nuk kisha një garushdhe, nuk merja dot supën ose gjellën nga tenxhera me një nga këto. Edhe thash, okay, do të blej këtë garushdhen. Dhe gjithashtu më duhej edhe një tip shpatule ose lopata si them unë për të nxjerr gjërat nga furra, për qëllime të ndryshme. Dhe thash, okay, do t'i blej. Mendova do t'i blej te IKEA, meqense janë lirë. Plus që mendova, okay, do marrë ndonjë gjë tjetër te IKEA edhe do bëhet një pazar tamam edhe blej edhe këto. I bëra i porosita online sepse shkosh tek IKEA nga këtu ku jemi ne është një rrugë shumë e gjatë, do ndruar dy autobuza, do shumë kohë që të shkosh, do një orë rrugë për të vajtur, një orë rrugë për të ardhur, edhe nuk kisha ndërmend të shkoja aty vetëm për të blerë këto gjëra të vogla. Kështu që po thash po i porosis online, edhe po shikoja online dhe thash, ok, po kërkova për këto gjëra që më duheshin, dolën disa opsione, pash një që ishte shumë i lirë, pash një opsion shumë të lirë dhe madje edhe vetë u shudita, thash si ka mundësi që mund të jenë kaq lirë, sepse ishte një komplet me disa gjëra për kuzhinën, ku përfshiheshin edhe garushdia dhe ajo lopata dhe një tel kuzhine. Dhe thash, ok, po këto që nga shumë lirë, ja vlen shumë që ti marrë, ishin diku tek 5 stop dhe ishin 4 euro, dhe më thënë, i binte asë 1 euro se cila nga këto. Edhe thash, ok, po i marrë, pa tjetër, më duk shumë mirë, kështu që mora dhe disa gjëra tjera që më duheshin dhe i bëra porosin të IKEA. Pare sa ditësh më erdhi porosia, edhe shkova e mora, shumë e gëzuar, mezi po pritja ta hapja, dhe kur e hapa, ok, gjërat e tjera ishin në rregull, po këto që doja unë për kuzhinën, më kanë çuditur, sepse gjithë këtë kompleti, ja këto që kam unë në dorë tani, ishin kaq të vogla. Nuk e kuptoj se si në foto nuk dukeshin fare që ishin kaq të vogla. Shikojeni pak sa është garushtja. Kjo është si një lug. E shikoni? Do të thënë, si ta, kjo është koka ime, kjo është garushtja. Po ndoshta me kokën nuk bëhet shumë mirë. Ja dora ime. Dhe kjo është kaq e vogël. Është sa një lug. Është si një lug e vogël, thjesht për të ngrënë një person. Dhe janë të gjitha në miniaturë dhe këtë teli ishte nga këta telat që përdoren kështu për të mos krijuar kokriza kur përzihen gjëra dhe i ke në zjarr. Dhe ky kaq i vogël, po ky hajde, këtë edhe mund ta përdor. Duaj gjithë bishtit ishte më i gjatë, po hajde, edhe mund ta përdor kështu. Po kjo nuk e di çfarë funksioni ka, sepse kjo nuk merr asgjë. Kjo është kaq i vogël, sa nuk pjatën dua ta mbush 100 herë këtë që ta mbush një pjatë. Dhe kjo mendoj që mund të jetë më funksionale nga të gjitha, sepse të tjerat janë shumë të vogla, po këtë edhe mund ta përdor. Ndërkohë kishte një nga këto kapset kështu. Besoj vetë për sallatën, për çfarë duash mund ta përdorësh. Super të vogla, domethënë nuk e di se çfarë mund të kapësh me këto, si pinceta. Dhe gjithashtu kishte edhe një nga këto si luk për të nxjerrë spagetit nga uji që kullon dhe ngelen vetëm spagetit të ngecura këtu. Super e vogël. Në fakt këtë nuk është se kisha ndërmend ta blej, por meqenëse ishte pjesë e kompletit, hajde thash.
Edhe të gjitha këto, kaq të vogla. Do të thënë unë me këto janë si për kukulla, si këto janë si ato të fëmijëve që luajnë kur kanë kuzhina këtu lodra dhe luajnë, këto janë fiks për atë. Ndoshta për atë i kanë funksionin, se unë nuk besoj që një njeri normal mund të blejë një garush dhe kaq. Nuk e kuptoj për çfarë funksioni ka kjo. Dhe të thënë drejtë më zhgënjeva shumë, ishte era parë që kam bler gjëra te IKEA dhe jam zhgënjur sepse nuk e prisja kurrë të vinin në këtë madhësi. Edhe më ka ardhur edhe keq për ato lekë që shpenzova, se nga këto unë vetëm këtë telin mund të përdor, besoj. Ndoshta te këto kapset për sallat ose për diçka, po shumë të vogla, nuk e di çfarë, s'ka më të shumë me këtë. Dhe kështu porosia ime e IKEA-s u mërzita pak, po megjithatë tash hajde se 4 euro ishin gjitha këto, nuk është se ishte një shumë shumë e madhe. Edhe po e kaloj. Kështu që unë porosita këto dhe pastaj u mërzita dhe për një sa ditë nuk bleva të tjera dhe pastaj vetë te Dollar Store dhe bleva ato që tregova më parë. Por kjo ishte historia e porositimit me IKEA-s. Është me IKEA-n është ndoshta gjëja më zgjënjëse që kam bler deri tani, sepse nuk e prisja kurrë. Nuk e di se si mund të jenë kaq të vogla gjërat. Për çfarë prodhojnë kaq të vogla këto? Kush i përdor? Nuk e di, më thoni. Dhe në qofë se jeni, keni ndërmend blini të website i IKEA-s dhe shikoni këtë kompletin, ja këto gjërat që kam unë këtu për një çmim shumë të lirë, mos e blini. Dhe kjo ishte kompleti parë që bleva të IKEA, bleva dhe disa gjëra tjera që dua të regoj dhe ato ishin okay, ishin normal. Tjetër të IKEA bleva këtë, ne i themi rende, që për të prerë, për të grirë gjëra, me qënë se nuk ishim edhe Në fakt e ndjeva nevojën e kësaj kur doja të bëja qoftë te kungulli dhe nuk e grija dot kungullin në rende se s'kisha rende. Kjo është fikse ato që kemi në Shqipëri, unë mendoj që është e njëjta gjë sepse edhe në Shqipëri kam një eksaktisht të tillë. Çmimin e kësaj nuk e mbaj mend shumë mirë, por ndoshta tek diku tek 2 euro ca 3 euro e lirë ishte, nuk ishte e shtrenjtë, por cilësia është okay, për aq sa dua unë. Kjo është gjëja tjetër. Dhe gjëja e fundit që bleva te IKEA te kjo porosia ishte ky peshqir i përduar, të peshqir i bardh i thjesht për fshir duart. Nuk është shumë i madh, domethënë për të fshir kështu për të bërë dush, po thjesht ta varësh që të fshish duart, ka dhe varse vet, kështu që është super mirë. Nuk është shumë super i trash, po nga që ishte çmim shumë i lirë, thash okay, po e provoj një herë ta marr një për duart. Edhe më mirë të kem disa të hollë që ti ndroj gjithkohon, që ti janë sa më të pastër, sa të kem një të trash edhe ta përdor vetëm atë. Kështu që e mora një këtë hollën ta provoja. Ky ishte vetëm 2.5 euro, kështu që ky gjithë ky peshqir 2.5 euro mendoj që ia vlen. Edhe materiali s'është i keq, thjesht nuk është super i trash, domethënë. Po për duart mendoj që është okay. Dhe me këtë e mbyll porosinë e IKEA-s dhe kalojmë te një gjë tjetër. Ishim dhe te Jysku kur shkova te Dollar Store, sepse janë ngjitur aty në zonën ku blejmë ne. Dhe pash që kishte si këto, domethënë më saktë më duhej një tip këllëfi për dyshekun ku flem dhe pash ishte një e tillë. Ky është si tip material pak si në peshqir, po jo peshqir, nuk është i trash, është i holl, thjesht ka pak si këto kokriza, po shumë i butë, është material super i butë, ndihet shumë mirë në dorë dhe e mora për krevatin dopjo. Ky është 180 me 200 edhe me 30 si lartësi, dhe më thënë 180 me 2, 180 me 2 për krevat dopjo, edhe ishte shumë lirë, në fakt ishte diku tek 8 euro, edhe kështu që e mora dhe këtë, ta provojmë. Ishte ndër të fundit që kishin ngelur, kështu që për ngjyrën s'kisha shumë zgjedhje, po kjo mendoj që është okay, nuk ka problem, se thjesht do shtohet poshtë të dyshekun, kurse duket shumë. Edhe kaq, te Jysku nuk marrë gjë tjetër. Ishte dhe tek H&M Home që bleva dy gjëra. Më duhej një nga këto mbajtjet për fruta. Tani, kjo nuk e di nëse funksioni primar dhe kryesor i kësaj gjës është për të mbajtur frutat, po unë për këtë punë mora sepse më pëlqejnë shumë detajet, është shumë e holl, elegante, e lezetshme. Është si në gold, ngjyra e saj, nuk e di sa duket në kamera. Për sa koka ime për referencë. Dhe këtu vetos gjithë frutat dhe mua më duket shumë mirë, provova që mban fruta goxha. Edhe duket bukur e vën mes tavolinës kur nuk je duke e përdorur ose kur je duke e përdorur thjesht ul frutat këtu. Dhe kjo ishte shumë shumë mirë, më duk goxha e lezetshme dhe nuk ishte shumë e shtrenjtë. Të them të drejtën nuk ja fiksova çmimin kësaj, por ishte e para e punës ishte 90 euro. Ishte shumë e lirë, ndoshta ka qenë 6 euro ose 5 fare, nuk e di, po një çmim shumë i mirë. Edhe për një produkt kaq të tani themi drejtën, kjo vetëm disa tela të bashkuara është, nuk është se ka ndonjë kosto besoj të madhe,
Po gjithsesi përpamjen për këtë dizajnin që mua më pëlqeu shumë edhe që ja vlente si çmim, edhe shkon në shtëpinë tonë. Tjetër gjë e H&M Home është një mbulesë tavoline, tavolina ku ham ne vendosim nga ato si pecetat personale, që për çdo person kur ha ka pecetën përpara dhe ul pjetën e vet. Por për shembull kur ke njerëz në shtëpi ose do të hapësh një mbulesë tamam në tavolinë që duket mirë, më duhet një dhe doja të bardhë patjetër. Ky është si një material si pambuk, polino. Jo, është pambuk, okay, është 100% pambuk. Unë e kam larë në fakt, prandaj është kështu dhe nuk e kam ekurosur akoma, thjesht e palosa. Por e lava në lavatisë, ishte shumë mirë, thjesht mori pak rrudha normalisht. Tani unë s'po e hap gjithën se nuk e ja blen, por është thjesht kështu. Edhe nuk ka asnjë detaj, dhe këto cepa ti ka të tillë. Nuk dallohet qepja shumë, është e qepur me fill bardh, por që për funksionin që doja unë, mendoj një gjë shumë mirë, edhe kjo ishte diku tek 9 euro. Mendoj që ja vlen. Unë doja shumë të thjesht mbulesën, për mua gjithë kriteret i plotësonte dhe çmimi ishte okay, kështu që e morëm. Gjithashtu po e tregoj çfarë mora diçka te Lidl, mora një advent kalendar tjetër, por këtë e mora sepse ky është super i lirë. Ky i gjithë kjo kushton 1 euro dhe ka çokoladë për çdo ditë, nga data 1 deri në datën 24. I ka dhe mbra pak të qëfar forma shka, i ka dhe këtu qëfar forma shka, kështu që e di paka shumë qëfar të presë. Në fakt, unë edhe vjetë e mora një të tilë, po ishte me një dizajn tjetër, besoj që është e ngjashme me atë që ka marrë vjetë, por unë prapë jam kurioze dhe, jo kurioze, po më pëlqim shumë që ti hapë. Edhe nga që është i lirë, unë e bleva të me make-up, po thash, okej, okay, ta marrë dhe këtë me qënë se është i lirë edhe. Njerë në vitë e ke Krishtlindjet, kështu që hajde po e provojmë. Jo po e provojmë se kam provuar, po thjesht po e marr për shefin tim, se për të provuar i kam provuar. Edhe është kjo firma Favorina, në këtë disi lexohet firmë çokoladash, por që më pëlqeu kështu me babagjysh, më kujtoi ato kartolina që kemi patur në shkollë fillore. Edhe më duk shumë cute edhe mora për 1 euro. Okej, okay, por si e fundit që doju të tregoj dhe dy gjërat e fundit që doju të tregoj, i kam lerë në ASOS. Në fakt mendoj që po, kjo është porosia ime e parë në ASOS në gjithë jetën time, sepse në Shqipëri nuk porosisja se shipping ishte ose shumë i shtend ose nuk ishte fare shipping. Më duket se nuk ishte shipping fare në Shqipëri, kështu që nuk porosisja asnjëherë. Por tani që jam këtu, e kishte free shipping dhe ti sjellin gjërat pa lek, domethënë ti thjesht bën porositë dhe për më tepër që kishte ulje, kishte shumë ulje. Dhe unë vendosa të mirë dy gjëra që më pëlqyen dhe më duken dhe mendoj që më duhen për tani në dimër. Gjëja e parë është një pullover. Është një pullover e thjeshtë fare, e zezë, edhe pak oversize, ka këtë stilin oversize, këtë doja të jam. Dhe e mora shumë lirë, e mora diku tek 9 euro, më duket ose 8. 8 ose 9 euro. Dhe është nga firma Brave Soul London, firmë angleze, besoj nga UK, nuk i njoh shumë këto, po gjithsesi më pëlqeu materialin, më pëlqeu forma, prerja. Edhe mendoj që ja vlen, është shumë e thjeshtë, në fakt nuk është shumë e trashë, unë prandaj e doja, është pak see-through, pak transparente, po është e zezë, kështu që është okay. Edhe më nga ti ka kështu, dhe e doja një pullover që të mos ishte shumë e trashë, sepse këtu në Göteborg vërtet është shumë ftohtë, po kur je në ambient brenda, në punë, në shtëpi, në market, në lokal, kudo që ti jesh, është gjithmonë shumë shumë ngrohtë, dhe unë nëse vesh pullovra shumë të trashë, jam okay kur dal jashtë, po kur futem brenda në një ambient me ngrohje, e kam shumë bezi sepse është vap. Kështu që thashtë të marrë një pullover më të holë ta kem, dhe mora këtë të zezën. Dhe ishte me ullje, kështu që thashtë okej, okay, pse jo. Dhe gjëja e fundit, dhe gjëja që kam blerë me ulljen më të madhe, janë një palë qizme. Të tila. Janë këto që kanë dalë në modë, kanë ca kota një që janë në modë, që janë me këtë gomër e lartë, dhe këtë stilin si të madhë, si shumë qizme jo ekstravagante, po që bie në sy, domethënë nuk janë ka këto të elegante të holla, janë më chunky në anglisht, që janë më të forta, më me një pamje pak më ekstravagante, më maskullore. Dhe këto çizmet ishin nga firma New Look. Po. Dhe ishin me shumë ulje të drejtën. Unë gjeta numrin tim fatmirësisht, dhe ishin kështu. Mendoj që ja vlenin. Dhe kur i pash në foto më pëlqen shumë. Thashë isha dha janë kështu kur të vinë se nuk i diet asnjëherë, por kanë një pamje siç e dua unë, janë goxha të larta, më pëlqejnë për faktin që janë të larta, edhe janë super të rrahshme sepse unë i kam veshur duket.
kam veshur t'i provoja dhe mendoj që ja vlenin shumë. Këto i mora për diku tek 18 euro dhe mendoj nga çmimi original kishte shumë diferencë sepse këto ishin diku me 60% zbritje, kështu që unë mora vetëm me 40% të çmimit. Edhe mendoj që ishte një ujdi shumë e mirë, kështu që kisha kohë që shikoja për çizme, po të shtrenjta janë këto në fakt, janë të paktën mbi 40 euro. Dhe kanë material si lëkurë, kjo nuk besoj që është lëkurë e vërtet, po imitim lëkurë, gjithsesi shumë të rehatshme dhe në pamje shumë të bukura. Edhe kaq, se u lodha duke folur dhe ju lodha duke më parë besoj. Këto ishin gjërat që kam bler kohët e fundit. Tani po futemi në dhjetor, sot është 39-tor, nëse është 1 dhjetor dhe jam shumë emocionuar që të hap advent kalendarët e mi. Besoj që do filloj bëjmë në një video festive. Kemi goxha gjëra për të bërë në dhjetor, edhe në 31 dhjetor kthehem në Shqipëri, kështu që kam një muaj të plot për të bërë gjërat e krishtlindjeve këtu dhe pastaj të festojmë vitin e ri në Shqipëri. Kështu që do kemi ndonjë vlog, ndonjë haul, nuk e di çfarë, të shohim. Faleminderit që ndoqët këtë video, shpresoj që t'ju ketë pëlqyer, shpresoj që ndoshta ju ka argëtuar sepse unë vdes të shikoj këto videot me blerje nga vendet e tjera, sidomos kur shoh youtuber shqiptare që jetojnë vende ndryshme, më pëlqen shumë të shoh çmimet edhe çfarë marrin andej, çfarë modelesh, gjitha gjërat. Kështu që nëse ju pëlqeu videoja, mos harroni të bëni një like, të bëni një subscribe dhe të lini një koment aty poshtë, sepse unë sigurisht do ju përgjigjem si gjithmonë. Faleminderit edhe një herë që e pat videon dhe shihemi përsëri në videon time të ardhshme. Mirupafshim.